Kur shë kom kuptu, qishin gjenë televizori gjithë ta njerës? A gjithë kam pas qef me hia dhe unë njëherë. Qa u bua më në kështu? Zbon kur qysh me mpra. Që kire? Qire më rëtësan njëri? Druna më së më shekë kësh. Se më rëton këta televizora? Qire sa pulla! Prisha, mishka! Ika, arik! Instrumente posso. Këtu edhe po kënoj kanë. Uo, e që ajo në këto drita? Që farë televizori, sa kë ka me lujtë në sonin ta.
Thank you.
ATV fillon sonte transmitimin hapësirës mediale kosovare, i shtohet projekti më i madh dhe më serioz i viteve të fundit. ATV nga sot e tutje do të jetë burimi juaj i informimit, zbavitjes dhe materialeve dokumentare dhe edukative. Përfundojnë procedurat e certifikimit të subjekteve politike, nesër hidhet shorti për zgjedhjet e 14 shkurtit. Familjarët e heroit Zaj Pajaziti flasin për ATV-n rreth karakterit të tij dhe kujtojnë ditën kur ai vdiq bashkë me shokët. Spitalet në vend ende ballafaqohen me mungesë të sistemit të oksigjenimit derisa ky gaz nga fillimi i pandemisë deri tash po shpërndahet me bombola. Pak gjasa që Kosova këtë vit të aplikoj në UNESCO, ende nuk kanë ndërmar kurfar iniciative për aplikim dhe nuk dihet kur fillojnë përgatitjet. Këndisht një lajmet qendrore në ATV. Me ju sonte Zija Rexhepi dhe Aurora Susuri Gunga. Drejt për drejt nga Prishtina, mirëmbrëma, ky është ATV. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. E nisim sonte pikrisht nga ky edicion i lajmeve shoqërimin tonë nëpërmjet sinjalit televiziv. ATV vjen tek ju me përmbajtje mediale të standardit të lartë dhe vjen në hapësirën mediale kosovare me risi të shumta. Ta shikojmë një prezantim të shkurtër toni. Kohëve të fundit jemi dëshmitar të zhërimit të tregut medial në Kosovë me hapjen e portaleve dhe televizioneve të reja. Duke e pasur parasysh këtë, ideja fillestare rreth themelimit të ATV-s ka qenë që përderisa rritet konkurenca, duhet rritur edhe standardet profesionale e asesi që me zgjerim të tregut të lejojmë rënje të standardeve. Themeluesit e këtij projekti, pasi paraprakisht e kishin ngritur kolegjin AAB në lider të fushës arsimit dhe e kishin vendosur standarde të larta edhe në veprimtari tjera afariste, janë të vendosur që të njëjtën gjë ta bëjnë edhe me ATV-n. Hapi i parë për arritjen e këtyre synimeve është angazhimi profesionistëve më të mirë të fushës. Njerëz kryesor të ATV-s, pronartë dhe drejtues na e kanë prezantuar dhe si të tillë na e kanë bërë tërhec që të vim këtu. Gazetarët edhe autorët e emisioneve, pjesa më e madhe e cilëve janë fytyra të dëshmuara, janë njerëz të cilët kanë punuar në televizione të tjera, edhe të cilët jemi sigurt se nuk i kishin hyrë rrezikut të shkojnë në një televizion të ri pa qenë të sigurt që do të ketë sukses. Aty e tutje, zhvillimet kishin dy kahje, redaktorët dhe producentët aranzhonin provat dhe përgatitjet, kurse inxhinierët dhe skenografët merreshin me pjesën skenike dhe teknike. Që unë besoj që se cila energji e shpenzuar brenda këti projekte dhe se cila lodhja ka vlejt pa diskutim, sepse po fillojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Atë vëja po njësë më ndryshe se gjitha televizionet që ka njësur transmitimin që shbrej ditës së parë, sepse po njësim e skem të pilot programore. Pra fillojmë me programin në mëngjesit dhe përfundojmë me emisionin A23. ATV Japonis e plot në të gjitha aspektet, mos harojmë që kemi muaj që është bërë një punë e madhe dhe gjithë shka është bërë me përkushtimin më të madhë. Stapin përveç neve me përvoj që kemi ardhë, kemi marrë dhe shumë të rritë të cilëve u kemi dhe mundësin të kyqe në televizion, ata jënë trajnuar me modelet më të fundi saj përket gazetaris, kështu që po konsideroj prej këti momenti është gati dhe audienca do të ketë shumë qka për të varë. Hapsirat e punës, skenografit, pajisje teknike dhe solucionet teknologjike janë harmoni me ambicjet e themeluesve e stafit që ATV të jetë jo vetëm lider ndër media, por edhe stacionit që vendos trendet e reja. Koncepti i disa emisioneve po ashtu paraqet risi në Kosovë, kurse vlerat e sprovuara profesionale do të karakterizojnë edicionet informative e ato dokumentare. ATV do të jetë kudo dhe do të jetë bashkë me shikuesit. Na prift e mbara. I kthehemi tani temave të tjera. Komisioni qendror i zgjedhjeve që nga java e parë këtij